Mirë, do të flasim për kampin opozitar. Sot pritet edhe takimi mes Gazmend Bardhit dhe Edi Palokës për të vendosur nëse do të arrin apo jo të gjejnë gjuhën e përbashkët për daljen me një kandidat në zgjedhje. Po kështu sot pritet të përcaktohen modalitetet nga ana e Partisë Demokratike për mënyrën se si do të zhvillohen primaret dhe duket se do të ecet me shpejtësi për tre bashki të mëdha, për Tiranën, Durrësin dhe Elbasanin. Edhe pse ka pasur kritika dhe jo dakordësi nga aleatët tradicional të Partisë Demokratike, të cilët janë shprehur kundër primareve, pasi pas tyre përmes primareve zgjidhet vetëm kandidati i një pjesë të Partisë Demokratike dhe jo kandidati që përfaqëson gjithë opozitën dhe shoqërinë, duket se zoti Berisha është i vendosur për të vijuar në këtë linjë. Nuk dihet se si do të ndikojë ky nxitim në bashkimin e të gjithë Partisë Demokratike të dy pjesëve të ndara, por edhe aty kanë nisur të përfiten tashmë emra të ndryshëm për kandidat. Për këtë do të flasim në vijim me kolegun Ardit Hoxha. Ardit, mirë se erdhe. Përshëndetje Smeralda, mirë se të qe. Mirë, Partia Socialiste duket më e qetë, i ka konfirmuar të gjitha, ndërkohë në kampin opozitar ende nuk ka dakordsinë se si do shkohet me një kandidat. E vërtet, nëse tek Partia Socialiste flitet për konfirmime emrash, tek Partia Demokratike ende flitet për konfirmime kandidatësh në primare që mund të jenë dhe më pas kandidat për në zgjedhjet e ardhshme lokale. Por fillimisht do duhet të sqarojmë le të themi përplasjet apo çështjet para se të shkojmë tek emrat. Fillimisht ka qenë zoti Berisha ose më saktë grupimi i tij që ka hedhur idenë dhe ka mbështetur për të shkuar me kandidat që do të dalin nga primaret. Ka pasur edhe një propozim të disa partive aleate të Partisë Demokratike ku i pari në fakt ka qenë zoti Shehi që në një intervistë për Euronews ka deklaruar që mënyra më e mirë për nxjerr kandidatin e Partisë Demokratike, por dhe të opozitës, do të ishin sondazhet. Një ide të tillë në fakt e kanë mbështetur edhe disa deputet të tjerë të Partisë Demokratike, të cilët nuk janë pjesë e grupimit të zotit Berisha. Ka propozime që të zgjidhen me metodën tradicionale, pra të vinë propozime nga baza dhe të bëhet miratimi në kryesinë e Partisë Demokratike. Ndërkohë, siç e the edhe ti, për të gjitha këto tre pikat para, do pritet që diskutohen në takimin që do të mbajnë sot zoti Gazmend Bardhi dhe zoti Paloka si përfaqësues të dy grupimeve më të mëdha të Partisë Demokratike. Për të kaluar tek emrat, sepse ajo është më le të themi pritshmëria më e madhe e njerëzve, do doja të fillonin në fakt me Bashkinë e Shkodrës, e cila është e vetmja bashki e cila aktualisht drejtohet nga Partia Demokratike dhe dy kandidatët që përflitet se do të marrin pjesë në primaret dhe do të garojnë për të qenë kandidat të opozitës në zgjedhjet e ardhshme lokale është kryetari aktual i Bashkisë së Shkodrës i zgjedhur në zgjedhjet e 6 marsit zoti Bart Spahia dhe deputetja e Partisë Demokratike zonja Greta Bardeli, e cila së fundmi është afruar ose jesh bashkuar grupit të zotit Berisha në Partinë Demokratike. Ka dhe disa emra tjerë, po cilët kryesisht janë figura lokale dhe përfaqësuese të Partisë Demokratike në qytetin e Shkodrës, të cilët pritet të konfirmohen ose të dalin në ditët. Deklarat apo ndonjë komunikim nga zoti Spahia se do të rikandidojë sërish? Në fakt as zoti Spahia, por edhe zonja Bardeli nuk është se kanë mohuar mundësinë e rikandidimit në këto zgjedhje të ardhshme. Siç duket ende është herët dhe si për zotin Spahia, por edhe për zonjën Bardeli, ndoshta nuk le të themi nuk ka pasur dalje publike ku ata të jenë pyetur publikisht ose drejt për drejt për këtë mundësi kandidimi. Zoti Zef Hila në fakt është kandidati i përfolur për Bashkinë e Vau të Dejës, një deputet i Partisë Demokratike i cili gjithashtu si zonja Bardeli vetëm në javët e fundit është afruar zyrtarisht paktën me zotin Berisha dhe ka marrë pjesë në mbledhje të grupit parlamentar që organizon zoti Berisha. Po ashtu për disa bashki të tjera, në fakt neve kemi mundur të mësojmë që për Bashkinë e Kamzës janë dy kandidatë përfolur, zoti Arjan Hoxha i cili aktualisht është kryetari i Partisë Demokratike për këtë deg, për Kamzën dhe gjithashtu ish kryetari i Bashkisë së Kamzës zoti Xhelal Mziu i cili pikërisht në Euronews nuk e ka mohuar mundësinë e heqjes dorë nga mandati dhe kandidimin për zgjedhjet e ardhshme lokale, por zoti Mziu kishte një kusht duke deklaruar që mund të lëjë mandatin dhe të kandidojë për Bashkinë e Kamzës vetëm nëse sipas tij do të ketë një bashkim dhe ai do të jetë përfaqësues i të gjithë demokratëve dhe i të gjithë opozitës. Për Bashkinë e Durrësit është një tjetër kandidat potencial i cili në fakt përflitet se do të marrë pjesë në primare dhe sipas të gjitha gjasave do të jetë kandidati i Partisë Demokratike dhe opozitës zoti Iglicara. Në Lezhë kemi kandidat të përfolur zotin Salvador Kacaj, ndërsa në Elbasan kemi dy kandidat që përfliten se mund të jenë
mund të garojë në primare, zoti Bledi Himçi që është aktualisht kryetari i Partisë Demokratike në këtë qytet dhe zoti Aurel Bylukbashi, ish deputet i Partisë Demokratike. Më herët në fakt para kandidati përfolur shumë herë, një kandidat në fakt i cili është përfolur, por që druaj që mund të jetë sot kandidat është zoti Eugeni Saj, i cili pas përplasjes që ka ndodhur në Partinë Demokratike ka pasur një distancim le të themi nga grupi i zotit Berisha dhe është le të themi pozicionuar në grupin tjetër Partisë Demokratike, por edhe zoti emri i zotit Saj për bashkinë e Elbasanit do të varet shumë nga ajo se çfarë do të ndodhë mes dy apalet. Nëse do të ketë bashkim edhe zoti Isaj mund të jetë një kandidat potencial për të marrë pjesë në primaret gjithmonë sa do të bëhemi. Të kalojmë tani tek Tirana, që është le të themi bashkia më e rëndësishme ku ka shumë kandidat dhe ku bëhet dhe diskutimi më i madh. Kandidati i parë i vet deklaruar dhe i vet shpallur është zoti Gerti Bogdani, i cili e ka pohuar ambicien e ti për të garuar për bashkinë e Tiranës në disa intervista dhe në disa dalje publike, po ashtu i vet kandiduar dhe i vet shpallur për të kandiduar për bashkinë e Tiranës është edhe zoti Fatbardh Kadilli, ndërsa dy kandidatet e tjerë, zoti Kliçi dhe zoti Ilir Ali Mehmeti, më së shumti janë folur nga persona e kanë lënë vetë hapën. E kanë lënë vetë hapën edhe një ditë më parë zoti Ali Mehmeti dhe zoti Kliçi, nëse do kandidohen. Nuk kanë mohuar, por nuk janë vetë shpallur. Ndryshe nga zoti Kadilli dhe zoti Bogdani që e kanë deklaruar publikisht mundësinë, zoti Kliçi dhe zoti Ali Mehmeti janë folur fillimisht nga nëpër media dhe më pas as ata vetë nuk e kanë mohuar dhe po të shohësh aktivitetin e të dyve, të paktën gjatë 2 apo 3 javëve të fundit, letërun kuptuar që mund ta kenë si dëshirë ose ambicie për të marrë pjesë së paku në primaret e organizuara. Ka dhe disa emra të tjerë. Ku më i fundit ditë, në fakt, vetëm ditën e djeshme ishte aktori mirënjohur Julian Deda, i cili gjatë një interviste në Euronews nuk e mohoi dëshirën ose ambicien që të përfshihet pakta në procesin e primareve për bashkinë e Tiranës. Këto janë pak a shumë emrat që përfliten edhe procedura. Sa shanse mundësi nga ajo çfarë ka ndodhur qoftë edhe ditën e djeshme në grupin parlamentar të Partisë Demokratike apo në takimin e zotit Berisha me drejtues të qarqeve ka që të dy palët të gjejnë një emërues të përbashkët, duke parë edhe deklaratën e djeshme të zotit Berisha që do të vijohet me primaret, me primaret organizuara i tyre, pra nuk ka asnjë hap pas. Unë në fakt nuk do doja ta paragjykoja ose të tregojsha pesimist për mundësitë e bashkimit të Esmeralda. E vërtetë është që nga një anë zoti Berisha lëshon sinjale bashkimi dhe tërheqje kur thotë që jam i gatshëm të negocioj çdo pozicion dhe çdo gjë kur fjala vjen tek bashkimi. Nga ana tjetër qëndron stoik primareve dhe faktit që pjesa tjetër e Partisë Demokratike do duhet vinë në Partinë Demokratike dhe të bëhet pjesë e procesit. Pra do duhen parë me kujdes të dyja, por thashë shumë i rëndësishëm takimi sotëm dhe shumë i rëndësishëm 2 apo 3 javë të ardhshme kur të flitet konkretisht për emra dhe mënyrën se si ato do të përzgjidhen. Faleminderit Ardit. Faleminderit juve.